Janari shënon edhe fundin e spektaklit Albazar në Vision Plus, por burimet e ndryshme bën me dije se drejtuesit e televizionit kanë vendosur mos vimin e spektaklit pasi shikueshmëria e tij. Vitet e fundit ka rënë ndjeshëm. Prandaj nuk është as pak çudi përse mbrëmjen e vitit të ri, pam rikthimin e Agron Llakaj tek Portokallin në Top Channel, së bashku me Borën dhe Donaldin, duke kujtuar që Llakaj ka qenë ndër themeluesit e Portokallisë, por me sa duket u desh pak ndihma e Donaldit dhe Borës që ai të rikthej, atje ku nisi gjithçka.